Jeton Gjermani, është shqiptar, flet anglisht. O fol gjermanisht, o fol shqip. E para, e dyta. Çfarë sheje në horoskop, se ti je shumë egocentrist. Ujor. Ti je një lojtar që hiqesh si naiv, si një fëmijë prej qelqi, sikur je i padjallëzuar. Ja, për momente ke gjunë e trupit për shumë, po të regonte, po të pyë se dini ti një moment sikur blokove, kërkon vëmëndje, do më thënë, sikur ti aty në mënyrë të pa drejt, ti kërkon të jenë gjithë projektorë drejtuar të kësi, dhe ti e një Alba versioni mashkull. Ti tentove me Shqipen dështove, tentove me Albën dështove, tani do vesh të kaderi, të garantojmë këtë javë, kaderë. Do të vi aty. Pra, ti nuk do dashuri, ti do vëmendje. Ti do që banorët të flasin për ty, publiku të flasi për ty, dhe ti nuk je aq naiv sa dukesh. Më kupton mënyrën si flas? Brenda teje, kuptoj fort mirë. Brenda teje është një djall. Okej. Një djall që i duhet lojës. Për këtë ke merita. Dhe mënyra si ke lëpir flokët sot, ato syzat rrot, dhe mënyra si po qëndron tani ti, bën si ku po më dëgjojnë mua në vetë e thua... Jo, jo, fort mi po të më dëgjojnë, jo, po fort mi po të kuptoj, si të fort shqip një. Kur të dalë nga shpia, flasim bashkë. Dhe më thënë, ti e njeri që zjem për brënda, Qëre, Bledi, unë e kom një mendim për ty. Ti janë njësë të formë edhe orën opinion edhe janë njësë të menjërë në blerë. Edi nuk është banor, Bledi është opinionist. Ti është më thonë, jo, tu më na qilua dhe vetëm për një gojë. Të du me të adhonë respektin dhe shkom me një gojë. Opinionisin, zotri, kuptohe strategjin e lojës.